Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhët në kanalin Info Gjermania. Info Gjermania është hapur një kanal i ri për të gjithë shqiptarët këtu në Gjermani dhe do të ofroj informacione për jetën këtu, të drejtat e shqiptarëve ose përgjithësi migrantëve këtu dhe mbi të gjitha do të shfaq kohë pas kohe dhe oferta punësimi, shitblerje, patundshmërie dhe suksese të të gjithë shqiptarëve sipërmarrës ose që kanë bizneset e tyre këtu në Gjermani. Ndonëse një kanal shumë i ri, Info Gjermania ka arritur të grumbullojë më shumë se 71.000 ndjekës nga të gjithë trevat shqiptare dhe shumica prej tyre janë nga këtu, nga Gjermania, nga Zvicra, Austria dhe nga Europa. Kanali jonë, siç e thash edhe më herët, pra është në të gjitha platformat dhe ka grumbulluar mbi 71.000 followers dhe me këtë rast do shfrytëzoj rastin që të falenderoj çdo njeri nga ju që na ndjekni, na shkruani dhe na komentoni në postimet tona. Ka arritur që brenda 40 e pak ditësh, domethënë që nga hapja e këtij kanali të grumbulloj këta ndjekës dhe mbi të gjitha të ketë më shumë se 1.5 milion shikime. Kanali Info Gjermania do të mundsoj për ju dhe për të gjithë bizneset dhe të gjithë sipërmarrësit apo njerëzit të suksesshëm këtu në Gjermani, në Ballkan, që të bëjnë dhe sponsorizimet e tyre, të cilat mund t'i bëni në numrat që do t'i shihni atje poshtë. Falenderoj çdo njeri nga jush dhe ju ftoj që të ndiqni kanalet tona dhe në të gjitha platformat tona në Facebook, në Instagram dhe në TikTok. Faleminderit dhe shihemi së shpejti.